është 80 vjeç, por punën nuk e ndal. Njët ishte edhe si fëmi, bardhjet ishin nga fshati Mej i Gjakovës. Në këtë vend, dikur i kishte më shumë se 300 dele. Ma e gjemkon i ka mërë 300 sopa lanë mboj e bjerëve që s'lishit. Se kam kërë klasën e tjetë, më kanë shumë lanë. Ajo më dhe 60 ka dhe një bjeshka një. Bo, verë, së dimi kjo, i kësha e vesha ko. Ate i morë me blikë të rima së shumë ti. Se da të tërgova që aty, që i opojës. Si e ka bua doktoratën të unë, bardhokën, studimin e bardhokës rrësit në galinit. Për më shumë se 50 vite, Jetishi u kujdes për delet e ti. Në mëngjes zgjohej herët dhe bukën gjithmonë e merrte me vete. Po bukën e merrte me vete, një shonë, një krahë, një asë, tasën me vete, bjene e djelë me ha bukën gjatë, peto me në dhane, kërë. A zgjohemi natën së më mërë, ke flejshë e prejaftë, dhe i ke bora. Nga delet që mbante, kishte edhe përfitimet të mëdha, madje me to mbante edhe familjen e madhe prej 80 antarve. U shet ke tabli, u shet ke leshi dhe dhe kërë i qasëshim, u shet shet kigja, në vishin që të mi mërshim e kamion, kooperativa e betit, e i që ke përjasht i shet ka. Ato mu më dhesh ke mi jam shiguru kigjat, ku kishë dhanë mi shiguru kigjat që vini i morën shet kigjat. Vagën me veti, i moqën, sa kila po vinë, i shkryshin, dhe i sheshin barët. Të dhe të antarje në do, një shpi i shtu, ke pa shpi në vjetë, qështë? I në konë të dhe të kusërëm, bashkë. Por pavarësish dashurisë që kishtë ndaj tyre, Penk ka vazhdimin e shkollimit. Arë matematikë, dhe po doktori matematikës. Pa të lënë më shku, ka pasë e për gjëndet më shku. Nuk më lënë. Më lënë mija, që më shumë më lënë. Sot, edhe pse në mosh, vazhdon të merët me pun të shtëpisë.